Zemplatani zoti krasnici për programin tuaj për obiliqin dhe po i përmendim se cilë mpik veç e veç dhe shkurtimisht nga tregoni për tu. Po fillojmë me administratën komunale dhe vendosjen e qeverisës komunale. Cilë është plani juaj për këtë pikë në projektin dhe programin tuaj? Po, realisht gjendja tje lënë shumë për të dëshiruar në administratën komunale. Kishte një përpjekje diskriminuese atje për stafin komunal në përgjithësi, dhe ne synojmë ta tejkalojmë këtë, duke ju dhënë hapësirë dhe kreativitet punëtorëve të mirëfillt që janë në komunë. Do të synojmë me vendosmëri ta eliminojmë politizimin e administratës, sepse është parakusht esencial për me kry punë të mirë ata punëtorë atje, sepse administrata në obligjë është tërsisht e politizuar. Do të japim hapësirë njerëzve profesionist që duan punën dhe e duan të aqojnë komunën tonë për para në përmjet punës të tyre. Do të bëjmë përpjekje maksimale që të bëjmë digitalizimet e nevejshme të shërbimeve për mbranda komunës sonë, njërë që me ju kryu hapsirë dhe kushtet të nevejshme stafit komunal, që është një staf jashtë zakonisht i përgatitur atje, që të kryu punën me nderë ashtu si që din të bëjnë ata. Qartë, po për zhvillimin e përgjithshëm ekonomik, si mendoni ta realizoni këtë në komunën e Obliqit? Mendoj që janë krijuar kushtet të reja, sepse komuna e Obliqit është fuqizuar me një ligj aktualisht atje, që ka aprovuar Kuvendi i Kosovës, dhe mendoj që tash çdo gjë, çdo planifikim që bëhet tek ne, bëhet duke u adaptu rrethonave të reja që ka krijuar mundësia e zbatimit të këtij ligji. Ne do të japim një impakt të madh zhvillimit ekonomik të komunës sonë, praktikisht do të jetë kjo mandat vull e një kthese vendimtare që ka menduar në komunën tonë, sepse në përmjet mundësive të reja që janë krijuar atje, do të hapim horizontet të reja zhvillimore, do të arrim që të mbështesim fillimisht dërmarsin, si para kusht i krijimit të vendeve të reja të punës, do të arrim pa dyshim që të zhvillojmë bujqësin, është atje një sektor shumë i avancuar, për kundër faktit që zona jonë apo komuna jonë jetë si zonë industriale, me gjithatë ka bujqë shumë të hyshëm, do të mbështesim të gjithë